Çfarë është, sa centimetra do karin? Prit tash, se këto e din se sa e mirë jam unë, pavarësisht se ti mundohesh më mul të loja. Oj kare, përgjigje mos na çaj kare, ke tre pyetje për të përgjigj. Sa centimetra do Oj, kare? oj idiot, unë nuk shoh atë, unë shoh pamjen, shoh personin, shoh surratin. Po mirë pa të përgjigjesh tash më na Po karin. pra nuk e shoh atë, nuk shoh këtë. Pyetjen tjetër. Edhe këto tani ta dinë se çfarë janë preferencat e mia. Ka pyetje s'po përgjigjesh, pyetjes parë do të bëj pyetje tjetër. Po ju përgjigja pra, nuk shoh këtë gjë, shoh gjë tjetër. E çfarë rëpshima është? A, pyetja e radhës është. Ha. Sa lekë ke qimen? Me thënë drejtën, falas nuk jam, po kështu e kam vlerën sa një diamant. Një fjalë me lek po varet, nuk ke çmim të caktueshëm i fjalë. Me një fjalë jam shumë e shtrenjtë. Po sa vazhdon nga vazhdon nga 100 e sipër apo nga 1000 e sipër? Po sa bën një diamant? Po lena diamantin e ka se E, ke lloj po. diamantash. Po, si e do nga 100 e sipër po nga 1000 e sipër? Nga 1000 euro e sipër nga 100 euro e sipër? Nga 100 milion euro e sipër. I se qirë, më bëhëm geje të Po si kësia. ke, pra ne, ka. I e mbyllë, ty nuk qima ishtë lek. Ma më një shi e mbyllë, i varitarse. Vazhdoj me pyetje tjetër, pshime, nuk përgjigjesh. Pyetje Vazhdoj tjetër. me pyetje. Vazhdoj me pyetjen tjetër. A të pëlqen me ta a pëlqen me ta derdh në gojë apo në pjell? E, sa i poshtër është, tash i do me më kap me pyetje. Ah. Aq e legedi. Ha. Ha. Nuk kam preferenca në ato momente, kështu fikse do më thënë. Tash njënën a të pëlqen më në pjell se mi vend të ta derdhë apo në gojë? Ose në fytyrë, ma mirë, ha. Okej, 5000 pikë ta them këtë përgjigje. Se është e vështirë. Okej, o çun, hajde gjunja 5000 pikë rëpsimes. Bënin herë treshe gjunja 5000 pikë rëpsimes. Hajde edhe 4, O, çuna, edhe 4, edhe 4 sekonda. E ke për të përgjigj se po se përgjigjet të shkërdhej rastës do harxojnë njerëzit lek. Qa është kjo? Qa Presion, koqa. Jo, do të gjë ashtu se harxojnë njerëzit lek, mos u tall. Okej, hajde grupi, 5000 pikë që t'i përgjigjem kësaj pyetje sepse është 5000 pikë, o është çuna, pyetje me gjunja, ne. spec Edhe më Është ti përpsime. më Gjunja gatuan 5000 lojën. pikë. Për kur, po kurva burr, po kurva shu janë femnat. Se mos është e para kjo, sa është kurva ke shqiptare si puna e kësaj? Se s'dalim TikTok, jam privatësi. Çunja 5000 pikë, o çuna ta përgjigji pyes ku ka qep një derë në gojë apo në pjell apo në gjoks. Si bën ky kare, sikur se ka qef seksin ky. Kush unë vdes për pjellën, për pjellë jep jetën e nxjerr vëllën tim prit. E pra, edhe ai që komentoi gjithashtu. Hajde çuna gjithë bashkë, çuni 5000 pikë, zgju kush më qira, pse i natit kanë njerëzit. Okej. Po çuna, ka dhe njoni 5000 pikë, ja gjuni bashkë. Boni njoni 2500, tjetri 2500. O vllai, gjuje njoni i balen, e tjetri i balen. O bosi, gjuje i balen varikaristës. E na çau karin homoseksualja. Po dire të rinj tallim karin me të burr. Ngelëm pa përgjigje të që. Po je varikarëse ti se. Ti është pa mirë ma thon pa lek. E ta gjuj njerëzit pes. 2500. Që si më erdhi Arushi. Taka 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 taka. 2000 ti gjujti njoni, gjuja edhe njoni 2500 o çuna. Edhe 2.5 më shumë. E 2500 pikë ta përgjigji pyetjes ku ka qenë. Hi, Hello. Famosa Albania number one. Where are you from? O grupi, po jeni pak më Ta hong shagosë në pjell. se pastaj Po çuna, Wow, më erdhi tjetër. BTS, BTS. Wow. përgjigji, përgjigji tani mos na ha karin. Prit se do të shkojmë edhe pak. Edhe i mi pikë duan o çuna, edhe i mi pikë. Mario, faleminderit o vlla, të rrit Zoti. Me tren e kapni. Quf Ka qufin. rëpshime femën është. E dini ju. Pa pse më unë jam si shpirt more, o qyrra. Jo, që shqiptari isha, isha shi uish, anglez. E o çuna, edhe i mi pikë gjunja rëpshimes mos i E ke hangre. kokën si qyrra elefanti. E që, ma mirë pas kokën si qyrë elefant si digujorse. Po, kar. I shkove 5000 pikë, shkove. Shkove 5000, mos na ha karin. Më erdhi pa, okej. Okej, ma riformulo pyetjen. Okej, tani. Po, Ku ke qef me ta derdh, në pjell apo në gojë? në pjell. Në pjell mrena. E pse me ta derdh në pjell, apo aty ndihesh më mirë? Po. E të eksiton më shumë. Aha. O, që ma derdhe karin, që ma qove, ta hëngsha pjellin, që me më cenove, që ma derdhe karin, ose sa që është mërzitë shpirt, ta hëngsha bëthën. O, sa qef kam më vdes me kur e derdh në pjell, edhe në gojë, po në pjell, kur e derdh aty mrena, o, zot. Që ma derdhe kari në shpirt. Hare që me like dhe share. E po të gjithë aty, aty është lezeti më i madh. Gjithë aty e kanë qejf. Tash e, ka, e ke hup lojën prap s'ma kari, do të bëj tre pyetje. Jo, prit se sa patëm lënë me pyetje. Po me pyetje pa të më i kari, lojë Sa patëm lënë me pyetje. I shambell, vari karse. Pa të gjatë. Okej, edhe një herë. Këtë lojë do e kemi me pyetje, po do të shkojmë minimumi mbi 5000 pikë edhe këtë nga unë. Pa për 5000 përgjigj dy pyetje, bëj edhe një pyetje ke loja tjetër. Okej. Tani, Hajde. pyetja e radhës është, a të pëlqen me e bë treshe apo teke? Dyshe, se thash tre, teke. A do dyshe apo treshe? Më shi, si të pëlqen më shumë? Është shumë pyetje e vështirë, për këtë duhen 1000 pikë. 1000 pikë, atë shif shumë gojë. Gjunjë 1000 pikë varikaristës. Të na lyp lek me stil është. Hajde për herë tresh, për 13 sekonda. E, çak, po kur me diplomë, or burr? O çuna, gjunjë 1000 pikë varikaristës, mos i hangët, i ngjeqin në fyt. 1000 pikë i bëjmë pyetje si pëlqen dyshe apo treshe. Kim dhe Nëse e marr dënimin, 1000 pikë, o çuna, 1000 pikë, 1000 pikë, 1000 pikë. E- Hajde çuna, gjuja njëri 1000 pikë. Hajde njëri 200, tjetri 200, tjetri 300 u bën. Ue, ti ka, ti ka, ti ka marrë krejt followers, atë 2000 veta kanë ardhur ke unë. Ja mora 2000 veta, sa veta janë të qitë tani? 2000. Bërë qavës, mashallah që janë. Hajde çuna gjithë. Hajde çuna gjithë bashkë. Ke çuna me 1000 pikë, si i qitë modën. U mbush për giferi, pse ishte pa buk, 30.000 followers e i bo. U mbush për giferi. A je gati për pyetje, se tu bën gati 1000 pikë. O çuna, Hajde, hajde se i knaqën fare këto u argëtun, u shkrin. Gjyja njëri 300 pikë, o çuna, 300 pikë. 300 pikë homoseksuales. Edhe këto po. E, o çuna, gjyja njëri, gjyja njëri 300 pikë. Sa ti bëj pyetje? O, jo. A ti gjyte në gryore O gjyja më njëri, për se 3 pikë që një t'i dhonë, si i shit motrën. Pari bjert. Me, Oh, a je gati? unë për herë kam qenë gati. Për seks. Ja, hape kamën, fuskarin, hape kom. I bani, i bani 1000 pikë, i kare. Hajde bole, bëje pyetjen. Tani të pëlqen mu shit dyshe apo treshe? Një fjalë, më fali sekond. Ti jesh me një çun apo ti jesh me dy çuna të qi, njërin pi dhe njërin bëth? Si të pëlqen? Jo, mua më pëlqen seksi vetëm me një çun, edhe këtë pëlqej unë. Me këtë dua unë, domethënë. E në qa pozicion të pëlqen më shumë? Ishte një pyetje, ishte një. Do i di të gjitha. Jo, ishte Po kot. na trego, na trego stili pak, ta di, që të pëlqen më shumë. Ra për tokë aty rrugë, të më bë pyetje mu. Ta vare karë si e vare, për me pyetje se na qave karim, na po si e vështirë. Na duhen edhe 1000 pikë tjera për këtë pyetjen. Okej, do të bëj pyetjen tjetër tani, unë pyetjen tjetër ja bëjmë shumë të rëndë çuna. Do t'ja bëjmë shumë të rëndë pyetjen tjetër. Qa pyetje ti bëjmë çuna? O grupi hajde se edhe pyetja tjetër do më japi tension. Ha, ishi dur të arbor. Pa e ka qa karin e por do mi hek të shyrën se ja kam qirë, ma di që atëm po. Ku di gjonë, por me di që atëm po. Lidhi më i famshëm të bota. Është që e hundën. E se ja kam qirë, e. Për stili, stili i pëlqen kësaj doggy style O besoj. grupi është që e hundën. E qabi hundën. Ha, pra më tregoni për qa stil se ti thonë, qa pyetje ti bëj. Okej, ju Se mendojeni s'di unë. pyetjen ndërkohë të komentit, ndërkohë unë duhet marr 1000 e Okej, që t'ja bëj unë pyetje me rëp shtëpie çuna. Pyetja do jetë 1000 pikë gjuni. Haj. T'ja hoksha pensionin. E. O çuna pyetja do t'ja bëj unë gjuni 1000 pikë varikaristës. A kupton do t'ja bëj unë pyetjen sa lek e ka natën. E do ta jepet sakt. Mos më çaj kari mu jo diamanti, jo bronzi. Më ha karin mu. Do më tregosh sa lek e ke natën. 1000 pikë do i gjuni çuna do ta tregoj këtu publikisht. E kush do i më shi, Me t'ja bythën mirë sa lek don. Mos më ha karin, tregoje të saktë, më mba mua jo sa ka Jo, jo, diamanti. këtë pyetje nuk e bëj. Se Famoz TikTok, famoz. E tregon të do thush 100 euro sipër apo 1000 euro sipër. Kaq, vetëm kaq du me ditë. A 100 euro sipër apo 1000 euro sipër? E, këtë pyetje nuk e bëj. Domethënë nuk e si pjesë se kthej përgjigje se. Ala ala mos na hakojnë se janë kurioz njerëz më di se du marrë Nuk të qi. nuk kam koment, nuk kam koment. Ke komenti, ke, hajde. Ja, ja. Hajde se të torë, janë të torë pita, një bëu gati që unë gjithë bashkë. E, tash unë ty s'të kam bërë pyetje shumë të rënda fare. Imagjino se të ishin për ty. Jo më zemra, unë a kupton jam ai që po të sponsorizoj. Okej, okej, po këtë pyetje nuk e bëj. Si se ban? Unë kare, po ti mos e cakto fiks. Ti thuj 1000 euro sipër ose 100 e sipër. Hajde kare se rritet klienteli. Nuk sepse nuk ka një vlerë fikse. Nuk mund ta vej veten me një vlerë fikse. E, karin pidh e pidhim kar. Të thash jam shumë më nalt. A kupton? Po ve një pak a shumë se na qave karin e pidh ropshë, se na rrujtë karin, thuti si që të bëha. Ti për si tjetër super pidh, 100 mirë ma mirë se ti 50 euro shqiptari, e s'pi ha pidhi 50, thot, kom. Nuk e E di. qa i shi rop, si këto tjerë, e mojnë Është sigurisht diçka shumë private, nuk mund të ndash diçka kaq, ku di unë, është varet e njerëzit se çfarë. Tani, ke marrë pidh mota, ke marrë 2500 pikë, më më ha karin. Kej sekundu. Tani, lutem. Jona, se ke ti, Ariona, varikariste. Lutem, sa e keni çmimin? Mu Sa e dhe keni çmimin? kru, shoqës tate legend, sa legend një emër s'ka, nuk ka shoqni sot. Ka Gjej mundësi. sekond. Ah. Gjej sekond tani. Çmimin sa keni ju lutem për një qime? Sa keni, sa varion tarifa? 100 euro sipër apo 1000 euro sipër? Vazhdoni, përgjigjuni pyetjes. Igor, na rrujt e leshin me këtë pyetje. Ç'është kjo Po pyetje? ha pra sa e ke tash se jena kurioz me ditë, a kupton, se ta dim se sa se. Për shembull, tjeti unë për shembull kam, a kupton? Shif sa kam. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 470. Është një lloj sikur të pyesëm ty. Unë 490 euro kam, tash tu ma ditën se kur të vinje ty, a më dalin lekët apo s'më dalin lekët? A kupton? Pa ne po të pyesëm. Tani sa keni lutem variantin e qirjes? 100 e sipër apo 1000 euro sipër? Përgjigjuni ju lutem. Ju presim ma kupton jemi Okej, me që se jemi 2000 veta live edhe doni përgjigjen time për këtë pyetje, përgjigja ime është që burri që është burr nuk i diskuton këto tema fare. Tash në qoftë se unë s'merrem me burra, merrem me gejusha, okej, do i diskutoj këto tema. Oj zemër, po janë kurioz njerëzit ma di se var njoni ka mundësi buta. 200 euro. Njoni ka mundësi 2000 euro. Ta dim ju lutem, ma kupton se jemi me lek në dorë duke prit marrë me qi. Sa e keni çmimin? E kaq, e 100 dhash euro komentin tim sipër, dhe e 1000 kam euro dhënë, e kam sipër. dhënë fix si burrat. Po pra, përgjigjet lutem, ma kupton se s'kena gjujt giftet edhe duam përgjigjen e saktë. Se për shembull unë kaq kam mundësi 490 euro. Ti më thush 600 euro, do të më hyj me mori 190 euro borxh, me plotësu 600 euro, se 490 kam. Lutem, përgjigjuni pyetjes se lutem zonjush e dashur, se po presim me karm dorë duke mrë kokën e karit. E doni me prezervativ merr apo pa prezervativ? E doni me kondom apo pa kondom? E si e merrni në gojë, me kondom apo pa kondom? Oh, zot. Nuk i diskutoj, është nuk e di, është një temë që s'ka kuptim, Na a qau kupton? karin, po s'keni faj o vlla, normal, u mërzitën njerëzit, na qau karin, thotë se po mrefim kokën e karit, e mrefim pak keq, thotë na u qa kari, të prit. Po shikon pra, ti dole te kjo që Okej, tani do t'japim 5000 pikë, ju lutem, zonjush e dashur, të përgjigjit tamam pyetjes. Jeni dakord? Po jo. Se mërzitën klienteli. nuk kam. Lutem tash, po ta kërkojmë nga ana njerëzore, a kupton? Po sillni, a kupton, shumë mirë me ju. O zot, të Si kesh ka ka shumë hije, një kërkesa, mashkull ndihesh në ndaj një femne. Po fal për cifsha mo, Lashi për dhet. Do gjyjmë 5000 pikë, do i përgjigji pyetjes apo jo? Jo, nuk kam koment për këtë pyetje. U thash, unë e thash, nuk kam çfarë të them. Okej, vazhdoni pra me frigoriferin bosh. Duke të qa zorra barku, duke bë Ja më s'ka zorra. lidhje, e thash, burri që është burr nuk e diskuton këtë temë. O, burri se e burr bëj Po, kile ti shumë, shkon po aty, si jo po po. kush i kile shumë. Kaq jo po, aq, a ke dalë ndonjëherë me femër ti? Ah. Çaj ke thënë? Po pra. Qa I kam thonë se lek i ke natën, i kam thonë. Se i kam thonë. Tani, lutem, ka mundësi, ju lutem se po presim me lek në dorë jena edhe me kartë identiteti për të regjistru, a kupton tek zyra juj, sa lek e keni natën ju lutem se jemi gati 500, 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 490, 490. Ju lutem, sa lek e keni natën ju lutem, jam edhe me kartën e identitetit, jam shumë i rregull klient, du më regjistru ke zyra juj, sa lek e keni natën, 500 e sipër, apo 1000 e sipër, apo 100 e sipër? Ka mundësi ta dim? Mos të mi duke menu se më shpërthej kari. Eci Mbre. pak me lojën skip këtij budalliku të momental që po bën ky. Mirë, pra të bëjmë një pyetje tjetër se na çave karin. Bro. Shumë mirë. Idiot. Hajde bëjmë po eci pyetje pak me tjetër. pikën, do të më leni me çfarë pikë. Pyetja rradhës është janë të interesuar njerëzit. Ku mundi me gjetë në çfarë vendi jeton në Shqipëri, që du me taku për shembull njerëz që kanë kërkesa për me të njoft, për me të shpartallu. Ku mundi me gjetë në çfarë vendi jetoni? Me thënë drejtën, kohët e fundit kam filluar të jetoj në planetin Mars, sepse nuk e kam gjetë veten. A vari kars. Plak nuk du me më gjetë me njerëzit sepse s'kam nevojë. Welcome baby. Are pari karisa na çave kari. Gobar. Qa bythësh paska, no, që ta kishin derdh kajmi pas në shpi që ta. O lale janë të mërzit klienteli tash, a kupton ndjeksat. A ka mundësi me bë një përgjigje në Tani përgjigje në uh, do ta bëjmë Fire Joe, do ta bëjmë këtë lojën tjetër me tre pyetje të tjera, por do t'i bëj dhe unë ty. Do me thënë, edhe, do me thënë, do shkojmë të dy 2000 pikë, po edhe unë do të bëj një pyetje të vështirë ty, se të gjithë këto pyetje që më ke bërë ti mua tani është rradha e ime. Jo kush fiton, do bëj pyetje. E, po me fitu fiton ti, po ta bëj unë këtë pyetje. Ose dim na ta fitoj ti, a fitoj Okej, unë. hape këtë lojë. E mund dalin e një që gjun ka ty, se ti pjell ke, pjelli, po pjell që s'bëj mi lirë. Po do përgjigjesh, po do përgjigjesh sinqerisht. Me që se ti më kërkove mua, që unë, do të thënë, shumicën e pyetjeve janë përgjigje, apo jo grupi. Okej, Hajde. baby. Ah, A lëmë të palën kaj me ta del, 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 del. Okej, të përgjigjesh pyetje, nuk ma kari. më pirë do thoja ti na lere hat me bë mua be. Ore, pyetje do i përgjigjesh, mos më thuj mu jo kari jam pjell. Okej, Ka vazhdoj. 3000 veta në live, s'ka gjë. Këtë hamshor janë, s'du me të prit me e shi. Hajde një zemrat e mia, hape lojën orëm. Të erdhi fama, të erdhi fama i varikariste. Unë ju jap famë, unë ju le pa famë. Sa i di nga unë 100 vet përfunoni. E, tani, e, tre pyetje do t'i bëj me rob shtëpie do përgjigjesh, e më më hakarin. Edhe ti. Po po, unë do përgjigje, varikarin e hëngër bylla karamela. Salut, sa va? Si, si, si e ka kokën, si pidh i shtrenjt. Pa, pa, e ik më në hak kokën e karit. Hajde çuna gjithë bashkë, gjithë bashkë. Na stir jo toka, dhe kjo. Kjo thotë jetojmë Durrës, ku di unë çka kare. Vajti të rrotë kjo. Unë jam ku të dua, lëviz. E bëni gati çuna. Hajde grupi se herë do i bëjmë 3 pyetje. 20 sekonda. Edhe do të bëjmë bëj tre unë një pyetje pyetje çuna. fire, se është shumë e vështirë. Tre pyetje do i bëjmë çuna, vetëm një gjë. A kupton? Më thuni çfarë pyetje ti bëj se të orientohem se s'jam i profesionist për këtë punë. Ta bëj që tani. Hajde. Okej, pyetja ime është, a, a ke qenë? Oj kare. A ke qenë oj, ndonjëherë? kare, Prit Po një po herë. se po të bëj pyetje të lutem, tash unë të lash ty. Oj vari kari se byll shime, ti s'ke fitu të bash pyetje ti bylla jote. Ja, sa i nat kam i bë pyetje. Jo më kare, kush fiton? Jo, jo, prit, se ti Bën ma ke ke bërë mu me lojë, ose unë jam Po përgjigj. jo, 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 s'ka fare. Okej, o, hajde o, pra kam me Dibra, o, fitu. respekt. Kam me fitu. O grupi mos ja leni këtë lojë, jemi 2000 veta. Po, fitove, Ta bëj pyetjen po. sepse e kam shumë, shumë të Po vështirë. fitove po. Pyetja sot e provun e byth. Prit. Hajde çuna, Ta bëjmë pyetja ju. sa për E fokusoni pak lojë se kam një pyetje dhe unë shumë të vështirë. Hajde ti pra dhe unë tash ma bëni Do ta dhe më bëjmë shefin këtë lojën. Mos ja pyet- fusi kot. Mos ja fusi pordhës edhe ju. 800 Hajde. pikë, çojeni 8000 pikë. Se është shumë lart me pikët edhe nuk e kam. Ti jeton në Kosovë, kjo kjo e skopë. Edhe Grecën e kam mund lojë mos e gjithë i kam mund. Okej, jo të gjithë, po shumicën. Hajde çuna gjithë bashkë, Ne ti jemi ke qellu me kaq- Grecën në Hajde, motër se me qellu me mu. Se kam edhe Pa unë një kisha pyetje rrë për këtë. pjellin me karëp të motër, lake lake Për lake këtë lake. kok kok peledën. Hajde o çuna, e, o çuna gjithë bashkë, tash në herë tre, sa keni mundësi, kena mi bo tre pyetje varigaristes. A je shim byth, a ke thith farën e kari? Ku di ju, më bëni ca pyetje ju se t'ja bëjmë kësaj pyetje. Po hupi kjo arëpqimja. Thuj, a, a të rëngoje? O di bëjmë pyetje, jo me bo dënim. 63 që respekte. Grupi ama mos ja Në herë leni. tresh. Vetëm Në herë për tresh, shef e super, du me e gjithë marr këtë. Keni kujdes. A je shi Se do me treshe, ja da bon. pysu me ata. 30 pikë, Shumë bukur. Rinor, si ka, I thank you guys. Tre pyetje. Faleminderit. Mua, mua. 40 sekonda, Ndagët 40 jena sekonda. Okej. Kozagut, ndagët jena Kozagut, njëjtat pyetje di bëjmë me Kozagut. Hajde çuna gjithë. Hajde ditën kena këtë, ndagët kena Kozagun. Hajde Vetëm çuna. eci me pikën. Të pyesim Kozakun e rënkon. Hysejn, ndaj faleminderit. Hajde Herë çuna. tresh, herë tresh, herë tresh. Më çoni këtë lojë. Do t'i japim tre pyetje më të këqija, ta kupton, a e ke thith farën e kari, a je shi treshe, a kupton, a ke hangër mut në gojë, jepi çuna gjithë bashkë, kujdes i funin. Kujdes se na mori lojën Po rob. pra, shumë pyetje Keni vështirë. kujdes. Hesi çuna gjithë Ja bashkë. ke, je të krujt hunën nga sikleti se do të bëj pyetje të vështirë. Keni kujdes çuna, Ah! keni kujdes. Zhuni që tash më herë tresh. Pse zgjuni në herë tresh apo si ju hangër kar juve se gjyti 500 pikë, 500 njoni, 200 tjeti. Zgjuni mos bëni si kopraca. Hale se mund të na marrë lojën, po pja fut njoni avion, po pa na futi karin. O vlla, mos zgjuni më ashtu gizë, është dek motra vogël, si janë janë gifte femnash. Hajde çuna gjithë bashkë, gjithë bashkë, që tash futuni gjithë bashkë. Guys, Futuni se kemi please. dënim. Herë Kemi dënim tresh. çuna. O shit, më hangër karin që jam unë. Jepi çuna këtë bashkë, Ua, këtë jo, jo, bashkë. se ka shku 7000 pikë, no. Keni E, A, e shikon, po eci dhëmët. Ë. mos ma u pa na çan karin në burg. Hajde, grupi, Kujdes, hajde po. ta lej me gisht në gojë. Do t'i bëjmë tre pyetje të fuqishme tani çuna. Jeni gjithë bashkë, vetëm like edhe share. Po unë e kam më të vështirë. Po po të t'i bëj, të për pse sa pyetje do të bëj unë. Si s'ta merr menja. Hajde çuna. Do të pyes e 100 herë me babën tonë. Po, po, qa pyetje, ha, la shkrime. Bëj shaka. Hajde, grupi, edhe një minutë, ara, mos ja leni, dali dikush që të gjuajë një avion. Qa janë këto 8000 dollar? Edhe S'ka një shkruaj avion, gjithë kaq bashkë. mbarum janë këto. Ky Petrit Logu show tha klasën mjek që gjym në Francë i shkreti. Do ta kem nga një tamam po. Hajde çuna gjithë bashkë, gjithë bashkë, gjithë bashkë. Futin gjithë bashkë me tre piksha. Futin shkojmë 10.000 pika për si i qit motrën e burr. Hajde o çuna se nuk i dihet mos na gjujnë fund na njoni me na gjujt kush ferroj na e mori në në motër. Shkon 9000 pikë. Jo, jo, jo Ferrari, është ajo. Çfarë quhet? Kujdes mos na gjujnë na njoni ferroj se shkon 9000 pikë. Futin njoni dorez. Ajo na duhet. TikTok universi, ajo do bote punë fund. 30.000 pikë për herë. Çfarë kishim bo? A e ka thot. Ne tash edhe 27 sekonda, nuk e di se besoj me ma marrë në fund, po merrja një grupin fund. Hajde çuna gjithë bashkë, gjithë bashkë, gjithë bashkë, se të bëj tre pyetje të fuqishme. S'ta shpejt prishet pyetje thot. E këta femrat vajtë, po se të kullojnë shumë, po nuk ka që prishin shpejt. Ju kolla pidhe. I ka krejt ato, kë, krejt burrat. Po kujdesi më çuna sa më na më luaj mos i zhvin avion më bër Ferrari. Ciao. Në fund. Bëu gati tani. A je gati? E fitove kok kok. A je gati? Po. Fillo tash. E. Tani po. Pyetja e parë është a a e lepin farën e karit? A e thith? Qa thu mora? A e merr në gojë me ta derë në gojë, a e pin? Na është pife, ignorant, s'ka shanse. Po flet me Jonën këtu, nuk po flet me dosido. Po ti vari kajnë se eskordi. Po, po, të fakte ti? Okej, qa, qa stilit pëlqen mu ushqi ma shumë? Mrapsht, a kupton dokin, dokin style? Pëlqen në byth apo në pjell? Qa qa u kajme si të lojë. Ja, është pyetja e vështirë, do për këtë duhen 5000 pikë. Yhy, minimumi, edhe prap Po i pjell rob, se kjo u plojë në rëpqime, përgjigju pyetjes. O ti, mos më thara mu. Po përgjigje me pyetjes pjell rob, se sa kishim kush hu. Me bo tre pyetje. E, për këtë duhen minimumi Po se shiko, unë thash do bëj një pyetje, po një pyetje të vështirë, jo tre. E la me tre pyetje, mos më ha karin, pëlqen në byth apo në pjellë që pozicioni do Ja mbrapsht. puthi grusht, Tjetër. ting. Ha. A le të shi mos t'allkoj me miljetin, se në të gjuhë njerëz të gifte, dhurata, sene. Çka ma tharoj kjo lo? Jo, është shumë pyetje e vështirë kjo. Po hu peloj në i varikarisi. Okej, okay, mirë, ndrysho pyetjen, unë thashë do t'i përgjigjem pyetjes, si përgjigja të parës, do t'i përgjigjem dytës. Ti si përgjigjesh si pyetje? I përgjigja të Okej, do të bëj pyetje tjetër pra. A je si në herë me lek? Qa pyetje shumë po. T'ja fusi grusht ta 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 rrëshoj më aty për tokë, ting. A pra? Jo. A më fjalë si pa lek? Jo. Vari garsa. As njona as Ta tjetra. Me shumë Oj gjë. vari garisa se na e na hupa audiencën kar, janë janë 5000 kar të të prit me të qi. Angjove, më na çoj karin tani. Dhe përgjigjesh pyetje se ke bot kam kam me të bot tre pyetje Edhe asnjëherë një si ke pyetje përgjigj. fundit kam ora. Vari kariste. Asnjëherë si ke përgjigje, përgjigju. Edhe Dhe mos më përgjigj. Po pra. Ma qave ka. Edhe një, po, edhe një. Okej, hajde. Ua, s'u ke përgjigj asnjëherës, po përgjigji në një pyetje se na hëngër karin. Jam Tani. përgjigj me leqa thon ato intrigantat. Tani, Ta. qa moshi e shi për herë të parë? Atëherë unë puthjen e parë kam dhënë 18 vjeç. Fiks në moshë. Unë tham qa moshi e qikja, thot jam Po tash ja, na çfarë qave është kjo karin. pyetje si gomar? Ta vari gariste. Unë nuk jam nuk jam gjin si lopa. Unë po them që moshi e shi, nuk po të pyes a je shi si mushka, apo Është si kjo pyetje lopë. për një femër këtu. Çam A e, Ar, ta në site. Qa, qa moshi e shi për herë të parë? më rrosh piçkën. A, Ë, thash pra 18 vjeç kam pas preferencat e para. 18 vjeç është moshë fikse. në qa moshi e shi, kjo thot preferenca, herë thu jam puth, por në qa moshi e shi, 18, 19, 20, 17, 13. Ora që është Qa budall, moshë? a, a gjo ka veshët tjera? Ose në gjoj, unë e du të rrëqë zemër, jam qinë moshën 18 vjeqe, ose 19 vjeqe. A ka hina një qenë tesha, s'ka mundësi. Po pra di herë pyetja vazhdon se më hongër kajnë, po më haj morrë. Në qa moshi e shi për herë të parë? Na e shpive. Në qa moshi e shi një të lutëm për herë të parë, më tregoni, përgjigje pyetjes. O, ua, sa i trash, o, zoti ma. Ah. Në qa moshë e shi për herë të parë dhe jep ju pyes. A thot të është ngul ndonjë gjë në vesh? Po pra po thuj o i ka, gjithë unë kam bo puthjen për herë të parë 18 vjeçe. Unë po them Po qa puthja, ku moshë do i shi. dali more ignorant, se le nam. Jo, puthja është puthje, qiri është qiri, në qa moshë i qi për Ama herë po të mi folni, parë. qa thot ky? Qa thot ky për se na habiti fare? Unë në moshën 18 vjeç për shembull kam prish virgjërin për herë të parë. Ti në qa moshë e ke prish virgjërin? Me kë me dhina, kush ta ka varë ty aman 18 vjeç? Po vari ka, ha, 18 vjeç kam shi për herë të parë, atëherë kam prish virgjërin. Ti në qa moshë e shi për herë të parë? Të për arsye kushtet vështirë që kam qenë, kam qenë gjithë kohës në burgës, më ka ra me shi pjell. Ti, në qa moshë ke prish virgjërin për herë të parë? Mos më thuj që ti e ke heq virgjërin në burg. Jo, e kam heq në pjell të rrëve tu. Po qa thu pra se ti A shia të rrasën ti thu pjellën, kam qenë kam karakter. qenë gjithë jetën në burg. Po pse nuk ju thu njerëzve se ti je të punuar eskort atje në Kosovë? Qa thot më Si të fare? bën njerëzve? Unë jam fare në Kosovë njërë. Tregoje venin ti, hape herë për jashtë të ta shoh. Plaku, unë punoj në rrjete sociale, nuk kam nevojë. Kë dua unë të takoj, kë dua të takoj, jam OnlyFans, sigur. nxjerr pjellën dhe byllën, punon edhe në Kosovë me lek. Ka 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 ki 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 50 euro me ta fut kuqin e karin në gojë. Pa Unë ka, un ka 5 vjet që s'kam qenë në Kosovë as për shef. Tani, i sekond, lutem. Tani, Ka pyetja mundësi ta ishte- di përgjigje pyetja ishte- pyetjes se do të shi rracën mbyll. O ti, Përgjigje ignorant. pyetjes. Pyetja ishte, Se na se ke nuk e di çaka. për çfarë ndjekin 6000 veta aty. Po më djegë se jam karmall. I, anxhove. Tani të lutem ti. Në qa moshe je qi për herë parë, ke prish gjyrgjërin. Prit se Se na këto, ke prit se çaktar. prit pak se këto të tjerë do ja bëjnë në Greqi. Unë s'kam qenë ndonjëherë në Greqi. Okej. Ë, pyetja ishte kjo. Përgjigjja është shumë e thjeshtë. Tash 18 vjeç kam qenë 5000 people look this girl crazy. Nuk qifsha mbyll. 18 vjeç kam qenë me dikë për herë të parë. Në qa moshe e ke qi për pjellin për herë të parë? 18. Që ja rëp, asnjëherë herë në botë. Nona ime, a kupton, moshën 15 vjeç ka pas çunin një vjeç më prehen. I bje 14 vjeç e ka shpartallu. Nona Që jote mund ta kesh ka qenë shpartallu? ka qenë koha e Një keqe, fjalë, normal. Në atë kohë, nona ime në atë kohë i bjen vllajin e kam 35-6 vjeç, i bjen 85. Në çfarë viti i bjen o çuna? Jo, Apo jo, si po jo, nuk i njeh. 90-ën. 18, 18 edhe e kam 90-ën. pas kështu me ta dish, prit pak, e di çfarë është më e forta që edhe unë e quaj budallik, sa i shëmtut ka qenë ai i pari që kam taku unë. O i kare, i sekond. Në moshën 90, nëna ime, që Kam atëherë, taku a mor kupton, zoti madh. Atëherë ishte shumë problem me shku me i mashkull, dhe ku di unë, në moshën, a kupton 14 vjeç nëna ime ka ngel shtatzan. Ti llogaritë ti tash në këto vite që e flasim ne kohë moderne, ti kush i di ti shi 13 vjeçe. Po nuk kanë qenë Jo, kohë zot, moderne, se llogaritën vitet e 2008, sa i bie 18. Po, në 2018 kam pas shi femra si mushka. Ti e di kush je ti? Ti je bia një i kurës se ka pas qenë shi si mushk. O ti, Llogarita. ignorant, ç'a thua mo? Shumë për qesh. A kupton? Çka ka? Për ma të të i prishur. Qa më dalët? O lale, këto janë, o çuna, këto janë brezi i gjeneratës kurva, a kupton? Dhe kanë pas nonat kurva, qyshat kurva. O ti ignorant, në E ke në parasysh atë që moshë, brez prit pak, pidhër. prit pak, në atë vite që thu ti, unë kam qenë akoma duke jetu me një zonë periferi, fshat. Okej, se më ngacmoshi se isha e mirë, por nuk ka qenë Periferi fshat, ajo e që nga liria shi si mush. që Të presupozohet. nga shi nga përmullare. Tjetë. Jo, nuk kam qenë fshat, ka qenë persi periferi fshat, domethënë. Si jarë, si jash prishi. Domethënë aty kam Rasa jetu në shqiptare. periferi, dhe aty në periferi edhe shkoja në dyqan dhe të pëlqejnë Po ke jetu në Bathore në herë? Po në Bathore ke jetu? Po. A ti që ke shi si mushti? Jo, për zonin. Mirë, do ta bëj edhe pyetje, kush pëlqen më shumë, çunat e veriut apo çunat e jugut? E, prit, do të them edhe një gjë për këtë vendin që më përmende. Edhe ka qenë shumë kështu kompleks, edhe unë isha shumë e mirë, edhe sa dilja unë rrishin këto femra tu pa. Jo, po mos i vish të tutat e shkurtra. E thosha, po prit, ç'a të vesh unë? Jo, po këtu je si në fshat, edhe këtu të thon, kështu, kështu, kështu. Edhe e kisha kompleks. Kjo ka qenë ajo mosha që unë kam qenë akoma gjimnaz. Mirë, po të drejtën dhe një gjë tjetër do të pyes. A e qine herë në byth? E jo, për zotin asnjëherë. Asnjëherë. Pse dhem kjasa, dhem bytha? Po përvoje ti herë, as të them. Jo, s'kam që më përvu, s'unë s'jam pjellë, s'jam, s'jam femë, se ju femët e përbonin byth. A do, meshkujt se kanë zanot mu qinë byth, meshkujt qinë karin. A do ben. Po s'femrat të kanë. Jo, femrat e kanë, se ju femrat në pjellë, në pjellë e hani. A se hani dhe në byth, s'e keni problem, se ju hy, ju hy si hy kari. Në moment që ju hy në pjellë, ju hy dhe në byth. Se vrimë e keni. Po, kjo Po, bëshket po, po, se edhe meshkujt qihen në byth, ore. Edhe meshkujt qihen, po meshkujt nuk i, masë nuk i takon. Femna vari karin. A, a, Tani a, e di, ke deklaruar ndonjëherë që do doje të rrije me një çun për një shifër shumë të madhe? Vetëm Ledion Liçën se e kisha qim në byth. Jo mu qi unë, po Ledion Liçën e kisha qim në byth, e kisha bo llap në byth. Se ka lek ai. Edhe unë kam nevojë për lek. Me vërtet, edhe në jetën reale? Pa bisedë kot? Po jeta reale, pa reale, unë i fus llapën në byth, i thu karin pjellë. E qi era, kupton se ka lek ai. Po është burrë mo. E, kur se bëj shaka, se na flliqe na morë fytyrën. Po pra se desh E, tashi. desh të thash bythqim, idiot. Tashi, tashi, tashi të pëlqen jugorët apo vjerorët? Uh, Ah. atëherë, më shumë, më shumë, më shumë jugorët më pëlqejnë, me thënë drejtën. Pse të kanë, po, po veriu, pse s'të pëlqen, apo të kanë torturu, të kanë rrallë. Jo, s'ka shans, po edhe veriu më pëlqen, po janë pak shumë me tradita, ku dëgjon. Kurse jugorët janë më të qetë. Ta që si ja puna, ik dim nga live se në qave kajnë, si i lam gjithë pa Jo, jo, buk, prit, i lam- fitove ti, po unë? I, la- i lam gjithë pa buk TikTok, s'kan kanë hyjë gjithë Jo, në po tre fitove vetëm. nga lek, live po. më ngeli hatri, edhe edhe s'kam asnjë gjë, Ja. as shok as gjë. O zemra, po ta bëj pyetje për Zotin, a kupton? Se unë me vërtet më i minati, po më vjen edhe keq. Më bëni. Pse nuk bën një lloj stili më zemra, a kupton? Për shembull, më kap në çun me lekë. Pse rri varikajin, hap frigoriferin, sa hap frigoriferin, thot frigoriferin, pu qif sharë. Ore, po çka kemi frigoriferin ti? Po thot frigoriferi, a ke fytyrë, thot me pa mu, thot kur janë unë jam bosh, thot. Si e hap frigoriferin? Në gjithë live-in e sot që më e marr vetëm frigoriferin tim. A kupton? Ja. Si ka mundësi? Qa, Jo, unë po, thash po, janë po, vetëm është vetëm ma vetëm derbi, jugorët pare. më të mirë, po thjesht janë pak më të qetë, kam thënë. Pa pra se veriu travin çohet nga veriu, të fusin dajak. Jo, absolutisht. Njerëz ka shans me mua s'ka ndodh. Po që, okay, ndoshta ka herë për xhelozi, ndonjë që më ka dash fort. Po ç'të bëj unë tash? Kështu që jam Po pa e ke djela shqiptar pse ke dalë thuj, po ka dalë shumë për halla familjare. E, pas ka ba kë, qyrja. O zemra, më gjej sekond mu. Po bëre një lloj stili për veten tënde, më qa karë, më kem femën me rëp shtëpi ti digjeneru si digjeneru. Kem si puna jote, a kupton bom Ua, pidhe kam sa, thënë. më thon. Ti qa bëjën, a kupton? Kush ka audiencë fare, shkoj fare me fare, ti shihesh si shihesh. A kupton? Shihe me fare. Shkoj takoj në Bruksel, në Bruksel janë gjithë karderra, gjithë çunat me lek. Më i fama, kupton, unë tak, edhe fillojnë kërkesat, bobat. A di sa çuna ke këtu me lek, me rëp shtëpi, thotë ta qiket jonën një herë, thotë a kupton, se ti nuk je femër më rushajt. E bukur je. Trupin e ke, thotë ta qier, thotë vari kajnë, thotë ta kem si si përvoj qiva filonën, gja me famë. Se ti ke për të më famë po erdhe, më ke për të nga 10.000, 15.000 vetëm live, 20.000. A kupton? Le ma po mu shi live bashko live i 70.000. E ke parasysh, merr famë ditë, tak shkojnë çuna boba, a kupton? I shkuna njërin të kap në njërin që e shef të arsyeshëm që është me lek. Ta kalon ai shifër të mirë ke banka, a kupton? Me makinë leviz si pi dhe sa më se ka makinë i që e kare. O qa pudallash gjeni ju femrat me rëp shtëpie. Po po pak e zgjutë e kare se ngele qjerë me frigoriferin bosh. Hape lojën, Sa hape. derën e frigoriferit, thot frigoriferi, i ka qif shar. Ke fytyrë thotë më hap derën thot. Unë bosh tu, ti më hap derën. Qa kare jam, mërë, burrë. Edhe di që në rume je, po. Sa idiot që Edhe pa është. lek je. Po, e, po, po mirë, po, po këtë fjalë, po pse më thuj vetëm fjalë të rënda? Se unë jam gjithë kjo Si se gotë. vetëm Po juve Jo, shqiptarët më do ke të më kes ulë me foton vlerat. e Ilir Metës, ka lek për shembull ky. Gjun gifte ka nivelin 31 Po çunin e Ilir Metës, po çunin ka më me çunin e Ilir Metës plak, ai mund të jetë Se i fejum çuni i Ilir në jetën Metës me reale. karë, se s'ka Çuni i Ilir s'ka Metës, Ilir po sa Meta budall çun. që është. O jo Ilir Metës, çuni Ilir Metës, se s'ka Ilir Metës çun e ka vu foton e Ilir Metës, edhe gju gifte. Ja ti thomë tani shkut ma gjuje Ferrarin. Ja, hapet dera shi si më gjumë, unë pa qenë pjellë, po të kisha pas pjellë unë që kisha bo. Ma gjuj Çiko Metën, ma gjuj Ferrari. Do me mbo, Ja, ku do ta me gjej mbo Ferrari. burr me zor me lek. Po e karë, unë po thom i budallaj që se ti ke mundësi për shembull ti nik me gresën, me shofer kamioni, as tham s'mora, as i gjo, po vari grisën ngela. Hajde Gelali, ti jep unë audiencë, edhe pastaj të plasin kërkesa tu në Bruksel, lloj bosash, lloj lloj lekistash. Tak, ose në Angli të morin që unë të majnë me lek, me buk, me gjitha. Do vi, po do vi me do vi me anije se janë mbyll rrugët me avion. Po me të gjuje për atë Ferrarin, si qive Hajde po morën, herë na dy, flishe. herë dy, 18 sekonda herë dy. Nuk e Tre di, orë pa me fjalë. gjyli Ferrarin, qive rëp. Mos po thoma nis Ferrarin këtu. Nisë pra Ferrarin. A the se e maj pra, gjuje pra se të besoje kjo. Si bero, na flliqe. Ti e, e mburri atë, e mburri 4 orë edhe të la me 700 Jo, se më ka gjujtë me rob shtëpi, po ndoshta s'ka, se më ka pa gjujtë herë tjera, se unë s'thëm kot. Më ka pas gjujtë. Po vari ka se ndoshta s'kan mileti mundësi për momentin, s'ka i kohën dot. Ore, po pse s'shkon në shtëpi se ngele rrugë? Qa me ba në shtëpi, vari ka e na boje shtëpia se me qenë burg. Shërdheja rob në pjell. E, Ke lënë zyshën, prandaj s'rrihet aty. Ja si ka e për zyshën mu. A zyshën aty e kam me desh e qi kur du. Gjynah plak O, lale, kam se ra, marrë se ra tjera. dashni tjetra. Ha? E, më ra dashni. A di se ka një se s'ta jepi 1000 euro për inat. Ore, leje mos më qaj hallin mua, po ti. Këtë ma mor për punë në Angli, thotë i bën 1 milion euro direkt, po mor burr. Po pse në Bruksel s'ba kjo e qi motrën, i shpërthej xhamat. Gjysira është gjithë jam. I le gjitha pa punë aty gjithë shqiptarë, thotë që na bën na faj të Më, më marrin gjithë femrat Na i more natë, punën. bëhen xheloze. A di çfarë thonë, na more punën në fare, do mallku gjithë gocët ke xhamat shqiptare. E në të pa ato tani, thonë i shas pa bje me vërtet në Bruksel, se na myti. Jo, jo, nuk vi, jo. Nuk, nuk jam, nuk jam tip uh, ziliqare. Bofshi sa më shumë hajër. Ja, merr bukën e gojës, më rob shtëpi më ardhi. I le pa bukë. Sa ta mojnë vetë se ka ardhë jona gjithë shqiptar të ardhë ke xhami aty rralla qia motra. Gjithë me kërë më dorë të prit ato. Nga 50 i 100 euro ti. Po, po. Ta, ta ndërron ky shkreti. Si qeshin gati janë do të prit. Unë uh, unë do ta kisha pro, unë do ta kisha pranu ofertën tate, po më duket shumë zhvlerësuese dhe denigruese. Pse? Sepse kam mundësi më mirë, meritoj më mirë dhe jam më mirë. Po, po, merr të karin. Flasim realitetin tash. Nuk jam unë për derja Vari ty. karin, frigiferi po bosh ngeli ty vari karin. Dakor, do të sikur ta kem bosh, s'ka gjë, është në dasht. Po. Do mbushet vet. Po se kam bosh. Hape frigiferin, mi hape frigiferin ta shohim. Ëm, okay. Ti për shembull ke mundësi për gujor, a kupton, për punësim shumë të mirë. Mund shërbesh, për shembull kemi një lokal aty ke xhamat, shërben me byth ose me pjell ose me gojë. Po ndihem siklet që jam seksi, do rri kështu të rris. Do rri si burr. Ej, hape frigiferin, hape ta shohim. O zoti është këtu frigiferin. Mirë, prit. Hape, hape t'ja shohim. Nuk kam nuk kam që ti bëj se po i shkoj mbrapa se e di që është torollat, po unë e du fort si ti. Prit. No. Ashtu si unë un piva të nejt me ty. Prit. Po më pive, si për kajt nuk më pi është ti. Jo. Ja rapqimesh, ja. Si si bllokuan komët, kur rrin mrapsh, kur rrin mrapsh o çuna se janë tuaj qi mrapsh do kistar, si si bllokuan komët o burr. Si ja po ne gjithë sot të hongër karë më pyet. Po bëri sheker. Ha. Rapqimen, po femrat janë pidhur, o qi ja po. Hap, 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 edhe herë. Reçel, majonez, vezë, Karë më pi. ol. Po mirë mos u fërkoj fere është, çoko krem, Ah, ma lule shtrydhë. Unë s'maj, Na, unë s'maj fryqe, na shtëpi, shqipë rratë. santal. Më boni me Një fërkoj natë fere, është ai idiot që është. Po çuna gjuni në gjëra për respekt, vaj Po kar. jo, jo. Si si po pidhur, o pse edhe pa bukë edhe me sedër. Po jo, se nuk jam ngusht për për reçele për kumlla, budall. Qa budallaj që është. Ah. Gjuni në një gjova. Po çuna, gjuni nga një të... Bari, do të ka ma shumë, po shtëpia, çuna që punojnë në shtëpi bari 100 euro, se ato më rrejnë, normal se do ta mushe. Gjynaf. Qa pilli që nga i kamarierë sot. E, po të shia arab qa bëhet o vllan 2026 në frigiferi vari kaj me reçel, me majonez, me çiko krem. Po qa duhet të vesh frigorifer se se marr vesh? Po i parë, po futër o sallam, misha pule, gjona, Po janë janë poshtë misha të ngrirja, se nuk e hapa. Hape. O, zot. Po mirë mos ne i marrim i konsumojmë në Po me se gjynaf, se nga janë bëjmë, bëjmë, bëjmë si vari karsa në mërëp shtëpi, pa gjynaf. Se rrim të tallë kot në mërëp shtëpi, pa gjynaf o shoku sa femen. O shok, nuk, nuk jam gjynaf për ushqim, mor çaj u thu, mor se le nam. Po e ja rrotë kaj se lem nam ushqimi, ushqimi vëllai shofera kamiona që digjenerove kot. Frigiferi bosh. Ha shoku. Qa bone? Jam gjynaf, po. Nuk jam gjynaf, plak. Prit tash, çfarë desh me pa sallam? O të ty sallami, prit. Po. Mos do t'i ba. I ka me gjithë më herë. Da kem po ne pak. Ka moj. A do me pa dhe sallam Mos edhe do mish? të shoh pidha motra, se s'më ka pushë shokollaj se mendon jo. Erdhi pidhi sa tam. E gjurin e gjonë si që na vari karin e burr, me rap shtëpie. O, i Prishe lirë, to lek, ai të ai të rrek lekët moj, ai të rrek lekët. Ah, këtu e kam problemin. Këtu bjerë pra këtu. Jo, pra nuk i tërheq dot, nuk e di, më kanë ngecur në PayPal. Si thash kot që ti ta mbetën e i pije ropt. Anxhon. Ori karin, O një pa rrugë ti erë po. ti merr ti. O zemra, PayPalin do ta hapësh ti. Ta hap njëri jashtë shteti, se mo ta hap unë tani PayPalin. Edhe ti hyj te TikToku yt, i tërheq gjithë lekët, unë sa Po, ke e kam, 300 po, e euro, kam 1000 TikTok, euro. e kam TikTok të A kupton? hapur, e kam Në moment që të rreki unë gjithë lekët, unë a kupton? Po. Po e kam TikTok A të kam hapur njëri, në a do a do Shqipëri. njëri në Durrës, është njëri në Durrës, është një hoxh, ai të marrë përqindje, nëse të rrek për shembull 1000 euro të marr 50 euro ty. ai. A do më bëj kështu? Okej. Për zotin. Po, po e kam TikTok të hapur në Shqipëri. jo. Po s'ka gjë se ta rregullon ai se fut PayPalin e vet e ke TikToku jo të ti rrek gjithë lekët, gjina. Okej, në rregull. E kam e vërtet për zotin. Edhe unë po ti më shkruaj se ka Ta le ke mrena. Se di, si kam pa. Gjina, po se është njëri, është një hoxh atje në Shqipëri. Është i hoq. E edhe ja tërhek ato lekë i maj përqindje të vogël. Po jo se nuk e di, do mundohem ta lidh vet, po nuk e di prapë se sa mund të bën. A nuk bën me kartë me PayPal shqiptar? Apo s'bën? S'ka. Si? Do të thënë, do të është llogari TikToku shqiptare edhe bank shqiptare, a s'bën? Nuk bë më zemër se duhet PayPali mu hap jashtë shtetit ka i çik punë vari karin. Po pra, po s'po ti prapë ta lidh, ka gjithë. Ama se gjinava por vari karin apo se ma ka kërku 10 tjetër këtë PayPalin kjo. Nuk e di. Ja po janë s'du lek. Jo, jo, se duhet njerëz saktë të bisi hupin lekët, pastaj më qa karin kjo mu. Thot mi vodhën lekët, mi bën lekët. Do iksh ke gjoni në Durrës, jo si jem Durrës. A jem Durrës afër. Po afër e kam. A kam e vërtetë e budallaj që mos më qaj karin mu. Ai çuni mjet me këtë punë. Man për shembull nga 1000 euro më të marrë 50 euro. Okej. Qose ço 500 euro të marrë 20 euro, vaj lesh, a kupton? Qose trek 500 euro. Gjinava vari karin. Pra është njëri, është i hoq, ka servis shuaj, është servis telefonash, është çuni mirë. Okej. Jo, jo, nuk përzino me ju, o çuna. Ja, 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 se mi hupin lekët sa më qa karin mu, kjo pastaj mi vodhi fari, më boni fari. Ja, si gjina vari kartë, bu. Se për të lekët e një këtu du të digjeneru, kjo sa të një për budall. I tha si pastaj më çon ti. A? Ke bulevardi, po bravo, është njëri, është i hoq ke bulevardi, ai. Edhe ti drejk ai. A ko me ekziston një pjellë motra? Ju kam qi motrat, që që jemi ka. Po mo, i e Po ka kam pjellë po, rob. s'muan. Po mo lo, i ka rërë homoseksual. O Rico Claudio se nuk prezim ata punën, pa i tani. E ka qunin e ujë atje atë natën e mirë. Futi mjun të tyre rëpësima që shajnë. Heqe qiu rob në pjellë, qiu motrat. Heqe qiu rob në pjellë. Ora ti që rriti këtu në Bruksel, Belgjik. O, e, o Kristi, Kristi Bezhani. Ha, për ta qifsha, mo, për ta hek pak atë qifsha, vësti se me të po. O Kristi Bezhani, a ke byll hy pak në dritare? Hale po s'ta kam qi motra si jetoke në Bruksel. Këtu në Belgjik, hale po s'i kam qi foshit e vogël, po s'ta kam qi në besën e vogël tre mujshe. Ha, ta qi pak në besën e vogël ti bëj llap, t'ja eksitoj ndjenjat. Hale ta qifsha mos jeto këtu, ta kam çu kërkesën me hyn pak. Hale hy pak në dritare, po s'i kam qi fëmijët e vegjël. Ha, u, sa të ardhë manjoni m'ja qi atë e motrat në pjellë, ha maj ti gujorse. Për një sekundë se mos ju kjo, një sekundë, prit, se mos më mos fut njëri në live. Po ti do të futesh. Jo të fusi pjellë motër, një sekundë, inshallah po hyn, një sekundë. Po ti, di, po hajde.